Filluan një aventur të vështirë që pa kush do të aprovante, pushtimin e 7 majeve të botës. Është 17 vjeqarja, Mrika Nikqi dhe baba i saj Arianiti, të cilët pushtuan kontinentin e ngrirë të Antarktides. Mirka, përveç Mrika më falni, përveç është shqiptarja e parë në botë që ka bërë një ekspeditë të tillë. Ajo po ashtu është vajza më e re në botë që ka prekur këtë pikë. Por, natyrisht që kjo aventur ka pasur edhe sfida dhe vështirësi për të cilat do të na rrëfehen në studio të dy ftuarit e mi, Mrika dhe Arianit Nikqi. Mirë se erdhet, më vjen mirë, fillimisht jeni kthyer shëndoshë mirë dhe keni arritur synimet e juaja, besoj ka qenë vështirë, apo jo Mrika për me arrit këtë synim? Faleminderit për ftesën, s'pare, po ka qenë mjaft e vështirë për me arrit këtë synim, po tash ajo për këtë kalumës. Po, cili është komenti juaj, zoti Arianit, sa ishte e vështirë dhe një përvojë ndryshe me vajzën, apo jo? Po, faleminderit për ftesën, fillimisht. Përvoja në Vinson për ne ka, është një prej përvoja më të mëdha e cila do të na ka përgatitur edhe për sfidat e tarme që do t'i kemi. Nga se Vinsoni është një maje e njohëtur si maje shumë e ftohtë, dhe të kontinenti është i ftohtë, edhe në gjitja në atë maje ka qenë e vështirë, përveç temperaturë të ultra është e përcjellë dhe me bartjen e gjësandeve të gjitha që duhet të bartjen, si ushqimi, si veshmbathja, si tendat ku kemi fjetur, si çdo gjatë dhe të duhet levizim. Ka qenë eksperiencë shumë e madhe, ne para çdo maje fillimisht njoftohemi me rreziqet, me çka ka nevojë që për moralizuar më e mirë, po në rastin konkret e kemi pas pak pa parashikuar nga se prishja e motit ka dhe detaj bllokimi për po, cilën gjithë e dimë. Më vonë do flasim për këtë, fillimisht dua ndjenjen tënde që ke qenë bashkë me vajzën edhe gjithë ato peripecit, ka qenë ndjenjë ndryshe kur e ke vajzën pranë dhe me siguri gjithë kurreshtja ose gjithë i e koncentruar tek mirëqenja e vajzës më shumë se tek e jotja. Po, është interesant, për gjithë njerëz që më taku, gjithë të më kritikojshin, s'noke dhim ti, po noka dhim qika. Ashtë më mu qika më ka qua tje, jo në qiken. Është të vërtet që është përgjësia prindit, dhe ato e di prej filimit, kur i kemi hy këti projekti, dhe thëtë, mirë, po Mrika fizikisht është e fort, shumë e fort, dhe psikisht atje ka manifestu një qëndrushmëri psikike, në Vinson është të qëndrushmëria psikike, është roli kryesor. Do thot, Mrika ka qenë shumë e fort, gjatë që mund ka bua për me mundi ma i relaksum, mirë po në nën tjetër, koha të risa jemi bloku, aty pak jem shqetsu se me ndojshim që do të lajmërojnë së mundje ndryshme, për shkak se u reduku ushqimi, filloj të nabjerë imuniteti, ishte ftohtë i madhë, mirë po në fund gjitha gjatë, përfundoj mirë. Po, Mrika, sa ka qenë bështetje për ty me pas babin ofër? Ka qenë mbështetje kroja shumë e madhe për shkak se ndryshe është ku shkon në ekspedit vetë, ndryshe ku shkon me dikon në gjopëshëm, si do mos kërë e ki personin ma të ofërmin të ndën. Siguria edhe ka qenë shumë e madhe kërë e kom di që e kom bapin nga të vetit edhe më ka ndimu edhe ndështë në momentet ku kom pas momentet që i ndështë babi ka qenë aty me mbështet edhe me ma larguat të keqen, shu që ka qenë. Po. Mrika është edhe e mitur, ashtu kështu s'ka mujtë me shku vetë. Po, pa tjetër, Mrika sot ka furcu kjo për me vazhdu më marrë me rrugtimet të tila, apo ka qenë një sfidë shumë e madhe që s'don me përsërit ma? Unë mendoj që sfidat janë për me imposht. Gjitha sfidat njeri me mos dorëzim duhet me imposht. Mendoj që më ka forcu mjaft sa më përbol me jetën edhe me sfida që kanë me mprit më në tardmen. E kisha bo prap Vinsoni nëse më kishin në këthy me bo, e kisha bo prap përshkak se është një gjatë që javlin me bo. Po cila ka qenë sfida më madhe në këtë rrugëtim? Dije temperaturat kanë qenë shumë të ullëta. Sa ka qenë temperatura me ullëtë dhe cilat kanë qenë sfidat e tjera përveç kësaj? Mendoj që sfida më e madhe atje
të ilonë anashtë gjitha tjera, të peshen, temperaturat e ullë, tajerat, sujit ka qenë mërzia dhe, më thonë, ketë psichika, përshkak se në momentin kur ti e mërzit, je lodhë ose je roa moralisht, atëre aty që shka, vishë ka fillu me uprish, më prish disponimi edhe qaj ka qenë dështa sfida ma e madhe për me mbajt vetën të motivume edhe optimiste. Temperaturat kanë qenë të ullëta, ka pas, si në Antartek që din me qenë, ka pas temperaturë ka shkullë dhe diri minus 45, minus 40, minus 30, po kemi qenë përgaditun për ato temperatura, kemi pas pajisje të veçanta dhe... Përveç temperaturave, zotë Arianit, keni posur edhe pisha të rënda që keni mbajt me viti. So kilogram keni mbajt me viti për gjatë rukëtimet? Po, zakonisht atje duhet bartën 30 kilogram. 30, në bashkësisht 30, 32, 3 kilogram. Është një periudhë për i kampit një në kampin 2 duhet bartën, dhe thëtë përgjysmohet, në bashkësisht për i personit, që është diku 60% i bartën në qanë, tjera të një saja cila tërheqen. Mirë po, në gjitja për kampit 1 në kampit 2 është një pjesë ku diku një 4 orë gjysë duhet hecet në pjesësi 25%, për ne dhe për gjithë grupin aje ka qenë dita ma sfiduse, nga se ka qenë ftoft, ka qenë për pjesë shumë e madhe, edhe ditë sfiduse ka qenë dita kur e kime realizu majën gjatë këthimit. Dhe thot gjatë këthimit është Antarktika njëtë si kohë shumë e paparashikushme. Dhe thot të më kujtohet, kur kem qenë majën, ka qenë koha shumë e mirë, nuk ka pas frymë, ka qenë djelë, edhe u fotografumë të ashtë gjithë, të gjithë të gëzuar, edhe Guida tha, me njerë tha të këthejmë. Edhe po thot një Amerikanë aty ishtë ata, letha se kem kohën e mirë, thë të knashen pak. Ta s'ka mu knashtë, të tha për 5 minuta prishet koha. Në besëm një s'kan shkuas një orë gjatë zbritjes, atër ka qenë një stuhi, ata që ishë një stuhi brutali. Ajo nga ka përcjell deri në kamp. Aty ka qenë, s'ma mërmenja që i kome përjetu asë stuhije, aty ka qenë një kosh shumë, një stuhi shumë e madhe, aty më rika për ndështa 5 minuta kanë qenë pyqe, ka mujt me kap morthin hund, pish ka fillu me ju mërdhi hunda që i thëtë populli. Mirë po Guida ka vrejt edhe ka futën në tent, nga se është interesant si gishtat, si hunda nartin edhe ti të njëtin ko je ngarkum me gjana tjera, je i veshën shumë trash, je ngarkum me pesha, duesh me qeni koncentrum ku po shkel edhe haron për shamon do një pjesë e kjesë plume, ajo shkon ftofet edhe humë mindjenja, të kalën të nekroza dhe ato stazët vjen dhe i të gangrena, dhe të deri të mbërdhirja hundës, atëherë duhet të amputohet si hunda, si... E kësajve që ju ka skuq, bukur shumë, ata e vrejshin në bazë në gjyrës, të vrejke, edhe ajo ka qenë edhe dita, kur pak jom frigu, nga se atë natë kur kemi ra me fjetë, edhe Guida ka qenë në panikë, u frigoj ke mos ajo stuhi po shkatron kampin, dhe me thone se shkatron kampin dhe thot i shkatron tendat edhe mi shkatru tendat në temperatur, atëherë s'ki qka pret aty veç të majkesha. Flasim pak për blokimin, sa ku keni mbet izolum dhe për atë njën, për atë ku sa e vështir ka qenë me u përbalu, qka keni mendu, qka të ka ardhë mbendje? Është prit që pasi që jemi këthy prej kampit fundit ose kampit dytë, zbritja ka qenë direkte në kampin bazë, jo në kampin e, ka qenë i planifikume me ndajt në 7-2-det, një 2-2-det, varste është prej kohës, po përshkakt motit kesh, një mbetëm aty për 11-det, të pliota. Në fillim nuk ka qenë këmë e diqka, ditë normal, ditë normal, bisedo me dikënd, luj letra, me kësa me kalu ditën, po kur filloj me uzgjat, me fillu ka dita 4-5, atëherë veç fillu me umërzit, fillu me ushqetsu, gjithë njëzit, se në kampin bazë, gjithë i këmi qenë 40 veta prej gjithë, dhe më thonë gjitha grupet, edhe aty kishe mundësi me dalje dhe me bisedu me njështë ndryshëm, e aty gjithë dhe më thonë i ka ka panika se qa përdo mu bo me neve. Dresë sa flasim, për me pas edhe publiku i din se për shka po bëhet fjallë, janë disa insirte që janë bërë në gjizime pikërështë atje gjatë rukëtimeve të dyftuarve të mi. Ndështë ta mundesh edhe mi përshkru, zëti Arianet? Dhe kjo është pjesë e në gjitjes në tërcit për kampin 1, kampin 2, dhe thotë kjo është aja tërcija, kjo është mrika, e ka bëhet e gjirim. Unë isha pak ma poshtë, unë një maj poshtë është dashë me qëndru i fundit, kanë qenë dy femra dhe Guida për para.
Në këtë përsi kemi jetë ziku 4 ore gjysë pa ndërprej. Sa keni qenë krejt grupe? Grupi jonë ka qenë 10 vetë prej. Ne për Evropës kemi qenë vetëm në 2, edhe qështë kanë qenë Amerikan, Kanadez edhe Australian. Po, a ka ndodhë me u lëndu ose me pas në do një ekses gjatë këtyre rukëtimeve? Po, një personit në grupë të na, ka marrë në grire të gishtave, 6 gishtave ka në grire. Ati personit. Gjatë këthimit, në përshet pjesë. Se në këtë pjesë ka të këthesh, duesh është një teknikë me cilën duesh mu mbajtë në këta brenë. Mu siguru në litarë. Edhe ajnë atë pjesë, ndëri sa u siguru, e ka pas dorën të në kohën klidhur. Aty e ka pësu, kur ka arë poshtë atërë. Më pas është dashur të intervenu? Po, njërë është dashur me intervenu mjekët në kampin basë, po aje intervenim, aje mjekësi, përmendoj, ofruarja sa indime ka qenë shumë bazike. Së s'kish pajisje mjetë. Po, shumë e vështirë kjo, po blokimi për 11 ditë me siguri ka qenë pak torturë psikike, po si a keni bëho me ushqimin, a e keni planifiku, e keni logaritë ushqimin, që keni me mbetë asë gjatë? Aty ka qenë problemi kryesor. Nga se ushqimi është planifiku 2-4 ditë maksimumin që mund blokohemi. Mirë po për 11 ditë ashtë kush nuk e ka pritë. Mirë po ndërkohë atër u kryu një sistem, u reduku në ushqimet, dhe thëtë, si pasoj redukimit ushqimeve, erdhe dhejtë ra imuniteti, aty u shkaktu mandej një panik të komplet kampi. Me gjithëse gjithë alpinistat janë njerës që psikikisht janë stabil, mirë po shike si koha nuk u përmirseke. Ka qenë interesante se pri është një kamp Union Glacier, nëse ati ishte koha mirë, të na ishte koha nuk ishte në regull, nuk mund të vinë të aeroplani. Do të aeroplani të ju nevojite një qasje vizuele 5 km, 5 km për me napo aneve, për me pas me mundësi me atëru. Do të tonë kohën ishte nevojshme që në dy kampet tjetë koha mirë. Është hera po në histori të organizimit ekspeditave, të Antarktikut që njëmët ditë vjen të ndër një blokim, kjo edhe ka qenë një situatë alarmante që i ka shqetësu edhe organizatorët, që në tarmen duhet pa tjetër të luftë, përmendoj të amenagjojnë situatën për me pas ndë një plan B apo të evakuimit. Është i vetëmi vendë në botë ku preferohet që të largohet apendiksi apo zora qorë që të të populli, nga se asgjë nuk është sigur të atje për shkak motit. Ne para nisjes, për shambull, dy herë kemi qenë dveshur komplet, jemi afru, si me thonë, 20 minuta të aeroplani është anullu fryturimi për shkak motit. Vetëm për shkak motit. Mrika, për këto 11 ditë, sa të vështire ke pasur, kem bete u rritur, atë ka shku mendja për gjatë asaj kohë që pse kam ardhë këto, pse kom pranu me bo këtë sfid, cilat kanë qenë ato mendime gjatë atyre 11 ditëve? Unë nuk kom pranu me bo këtë sfid, po kom qenë iniciatore kësaj sfide. Atje ki pas ku me mendu mjaft, pse jo marë, pse s'jo marë, qa kom me ndodhë, po nuk i kom me ndu ato sende, përshka këse nuk kom pas, unë jo marë, pse, dhe me thonë, nuk kom qa me mendu pse jo marë, u kryoja jo punë, ta është përfundoj. Aty ka qenë vetëm, fokusiv i ka qenë me mbajt vetën mirë, për momentin kër kam marë dhe aeroplani me në marë. Kanë qenë vështira ato ditë, po tu ja fillu me umësu edhe pa problem. Mrika ka humë durimin vetë. Ditën e fundit. Ditën e fundit. Aeroplani që vike, është interesant, atë natë Antarktikë është 24 orë ditë, që ajë periudhë kohore. Edhe ajo ka qenë prapë një ngarkesë psikike, se nuk dishe kur është natë njëri flena. Nuk dishe marjen tufër. Edhe natën, do të të natën e fundit, natën pojtojmë ditë, ka ora 2 mbas 5 natës a 3, jëmë dalë para tendës, e kom pa një femen kanadeze ka qenë, kur ka dalë pej tendës e ka pa që është shqeli i kalëtër, po me ndoj s'kare, bëj këtë gjesti si nuk pëdi, si një njërë, adin, kur gëzohet, veç të shkoj këtë ukesh, adin, kur më ka po amun, ba bëj këtë, adin, më përshëndetke, edhe atit aeroplani cilin a bartke, maksimumin 8 persona mund të futëshin atë aeroplan. Edhe neve nga ka ra shortin aeroplani në fundit, të ashtu garete. Kur shkun 2 aeroplana, kur shkoj aeroplani 3, taj guida, në janë neve 2 tenda. Për edhe pëpysu në thasha, në akilon tenda, se logarita shkon edhe s'kthehet. Prap mbesim aty, tash në mbitke, neve me mbet krejt, gjitha grupe shku në mbet këtë, ku 50 me mbet. Ta jo, jo, kam lodhë dhe trashatora. Aty kjo e ka u pëntole, ta, a, bre, ta, gjitha mre,
I tha, dar zoti, tha, së mbesim se dëshirën e kishë përmarë me prit vitin e rinë në shtëpi, po u realizua, ja. Gjatë asaj kohë, Mrika, ke mujtë me komuniku me pjesëtarë tjërë të familjes? Komunikimi ka qenë shumë i vogël, kemi pas një GPS me vete, dhe kemi mujtë me komuniku vëtë me nanën dhe me tezën. Komunikimi ka qenë i shkurt, dhe dhe më thonë veç kemi tregu që jemi mirë, jemi në pritje, nuk ka asë gjatë re, dhe kure kemi përfundu muajnë, kemi përfundu muajnë, dhe dhe më thonë ka qenë shumë shkurta. Po, kusht ka mungu mas shumë të gjatë asaj ekspedite, se babin e ke pas ofër? Një asë që i du mas shumë të nuk mëjme bo dalime, ndë është anona dhe vlohë. Po. Ju keni edhe një projekt tjetër, Mrika 7 Summits. Mund të nga të regoni më shumë detaje për këtë? Po, projekti ka fillu, dhe më thonë, ka fillu në vitin e kalum, në janar, pas këthimit Kilimanjaro, dhe më thonë, kur vetëm kemi hypë, ma në Kilimanjaro, sa ty më ka ardhë ideja për edhe me bo këtë projekt. Mendo, projekti është me ingjit 7 muajet matë larta në 7 kontinentat, para moshës 18 vjeqare dhe mendohet që këj projekt përfundohet në fund të muajit gusht të viti. Projekti është sfidus për shkak se mendohet përfundohet për një kod shkurt. Zakonisht njerëzit e bojnë një muaj ose dy muaj në vetë, e mund bja me bo 7 muaj për 12 muaj gjithsej, duke përfshirë dhe Kilimanjaro cila ka qenë janë. 6 muaj për 7 muaj, bjen për 8 muaj. 6 muaj për 7 muaj. Që shumë sfiduse fizikisht, edhe psikisht, edhe materialisht. Edhe kjo është projekti për me thy rekordin me u bo vajza majeri në botë cila i ka hypë të 7 muaj dhe me hi në libër të keniset. Cila është edhe mjaft e fështire dhe është një interesa dhe ju vetëm tam timin personal për me arrit një qëllim edhe me arrit një sfiqën në kom dëshirë, po një kosisht edhe interes komtar. Një interes komtar pa tjetër, se po përmendit që në 18 vjetë i bia kjo që babaj dhe tjetë që është ruës prap? Po, dhe në mëjët e mbetura. A e ki pyt babaj nësaj për ka ditur në është për këtë sfit? Ne kemi edhe sistemin e ushtrimeve vazhdushëm, dhe thotë ushtrojmë mëngjes, gjithë do ditë mëngjes, dhe kemi përshkak shkollës Mrikës edhe obligimeve të punës të mijat, që omi në ora 5, kemi një fatë që jetojmë pej është vend shumë i përshtatshëm, i privilegjuar me bjeshkë, edhe përgatitemi në drejtim. Projekti është sfidues për shkak se shumë shpejt duhet. Po, sa ushtronin mëngjes? Në ora 5 vetëm. Ecje vrapime apo? Jo, ne kemi një sistem, gjithë na thonë vrapime, ajo kjo, po ne kemi një sistem që po e shohim që më së miri po na konvenon, do thotë me pesha. Zakonisht kemi nga 20 kg në shpinë, në çanta dhe ecim. Të njëjtën peshë keni, a? Të njëjtën peshë, po. Një distancë diku 8 km. Përpara e mësha unë paksam në çaj tash, po tash pendin veten paksim më pjek, unë po thotë ju, s'ka sa ti sa unë. S'po dëshiron ndihmë. Ku shumë nga ka ndihmu dhe e kom pa që kur kemi shku në Vinson, ka pas person për shambull që ka qenë maratonist, mirë po kur ishë qashtja me pesha, se maratonistët zakonisht kanë pajise minimalin trup, kur ishë qashtja me pesha, atëherë ishim barës pa problematin. Kur jenë mal, nuk e ki kërkandje veç vetë, edhe nësë është babi a fërmeje, prap je vetë. Se kërkush nuk e ka forcen me të ndimu në atë momente, edhe me t'i mbaj gjanat e tuja aty, përshka për këtë arsye dhe kër ushtrujmë të, tani munduam me mbajt pjesht sa matë madhe. Nëse babi e mbajnë për shemë, përsa të du me ima 25 kg e vete, nuk me mja liju vete të me ima 25, në dhune du me ima 25. Se logaritit, nëse mbjana tja me mbajt pak ma shumë atëherë, kome pas ma fështirë. Ka pas raste kur përshamon si prindi. Jo, lema po përshë që është ma mirë, se Mrika tash është forcu fizikisht dhe se ka problem pesha në spak. Po, e posh aty gjatë videos që edhe jeni lidh me njëri tjetrin, është dosh me ngrejnë njëri tjetrin, e kjo sa e penalizon njërin që është ma pak i aftësum për këtë punës e ju. A mundet me pas rezicin këtë rast me dëmtu edhe kolegun? Aty ka kemi duft që kemi qenë të lidhor, kemi qenë 4 vetë anë një grupë, gjithse kanë qenë 3 grupe, me
4 persona. Në zakonisht ashtu është ajo lidhja. Ka qenë lidhja për shkak se nëse njëri dërzohet, atëherë në tjetër me qenë në toft me ndihmu me teknika të cilat bëhen mbjeshk. Problemi kryesor ka qenë për shembull nëse kemi qenë duke u ngjitur, edhe personi pastaj është ndal. Edhe ti ke qenë tu hecë, edhe në momentin kur ti e ke qukon për me bo hapin tjetër, litari, dhe më thonë, nuk është zgjat mo, edhe atëherët ka hu baraspesha dhe i rëzu, ose të ka ngrejnë bazë. Dhe më thonë, qaja ka qenë problemi kryesor. Atë ka ndodhë me u rëzu, me u lëndu? Nuk më ka ndodhë me u rëzu, me u lëndu, po ka ndodhë me më hu baraspesha, përshka se gjatë këthimit, vazja e cila ka qenë pas meje, aja u lodhë shumë, edhe ka pas një dy momente ku është ndohen me pushu, edhe nuk e kom ditë, se zakonisht një treguim që pëndohem në pushu për me ndohet gjithë, edhe në atë momentu në kom vendos me bu hapin, litari nuk mu ka zgjatë edhe mandej kom qenë gati duke urdhu, po... Keni me që... Ngarkesës të madhe, tash njëri ecë dhe me ndonë edhe nuk jeton kohë një koncentrumë. Po, e vërtet. Edhe ajo të thot mundet me ta. Për ndryshe ne lidhemi, është e detyrueshme lidhja, për shkak kravaseve. Kravase do thotë janë ato çarjet e akullnajave, je duke ecë në borë, mirë po mundet me pas kravase dhe mundet me fundoset njëri në atë pjesë. Mirë po ne kemi pas disa përgatitje para ngjitjeve, për mendoj për si shpëtim të ati personit i cili fundoset. Po. Ajo është obligueshme. E faleminderit shumë që ishit pjesë e jona sot, ka qeshin minutat e rezervuar, u kënaqëm të i dëgju këto përvojat e juaja dhe besoj që Emrika do të na vijë edhe me çmimin për të hyrë në librin Guinness, besoj shumë, sepse qenë ka një vajzë me vullnet, të përkuzoj edhe ty si prend i saj. Falenderoj edhe pronarin e Radio Televizion Edukacini edhe mikun tim e Krem Luken i cili në ka ndimu në realizimin e Vinsonit në disa pika kyqe ku kem pas nevoj për ndimin e ti. Në falim dirës shumë të dashur miq, ishte një bisede këndshme e zhvilluar me Emrika dhe Arianet Nikqi, shqiptarët të cilët mbritën të kontinenti i ngriri Antarktidës, ndërsa Emrika është vajza më re që kanë gjitur këtë maj. Ne i urojmë shumë sukses edhe në ekspeditat e ardhshme, ndërsa tani është koha për një shkëputje të shkurtër publicitare, kthehemi pas pak me detajet e tjera.